Nuk do t'ju zhgënjejnë kur këto janë dy shenjat më të sinqerta të horoskopit. Gaforia, personat e lindur në këtë shenjë të zodiakut nuk kanë interes të gënjejnë, nga të gjitha këndvështrimet. Gaforia është natyrshëm e sinqertë, veçanërisht me njerëzit që i duan, ata nuk do t'i gënjejnë kur. Të lindurit në këtë shenjë të zodiakut do të gënjejnë veten për të mbrojtur një person të rëndësishëm për ta, dhe nuk do t'a bëjnë këtë për një kauzë të drejtë dhe kur për hir të gënjeshtrës. Shigjetari, njerëzit e lindur në këtë shenjë të zodiakut nuk gënjejnë kur, nuk munden. Të lindurit në këtë shenjë të zodiakut nuk do të dështonin kur të u tregojnë të vërtetën njerëzve që duan më shumë. Do të përfundonin të ndiheshin keq. Shigjetari është një nga ato shenja që mund t'i besohet verbërisht, do të thot gjithmonë të vërtetën. Kjo është një shenjë shumë e pjekur dhe për këtë arsye ai kur nuk do të gënjej kur i kërkohet të jetë i sinqertë.